Pas përmbytjeve, Shkodra tani po përballet me një intensitet të shtuar të rreshjeve të Doborës. Në aksin Bokthedh vijon kriposja dhe pastrimi për shmangjen e bllokimit, ndërkohë që qarkullimi i mjeteve duhet të bëhet patjetër me zinxhir. Edhe në qarkun e Dibrës pati rreshje dëbore gjatë ditës së njëjtë, duke krijuar problematika. Në pjesën më të madhe të rrugëve të Bulqizës dhe Dibrës ka akull, duke shtuar rrezikun për rrëshqitje. Edhe qarkullimi i mjeteve në aksin nacional Bulqiz-Peshkopi bëhet me vështirësi sepse ka ngrica. Situata e rënduar mbetet në rrugët e fshatrave ku ka akull dhe dëbor, që arrin deri në 20 cm në zonat e thella. Rruga nacionale Burrel-Klos u bllokuar për rreth 3 orë mëngjesin e kësaj të premteje. Një masiv i madh dheu përfundoi mbi rrugë në fshatin Bërshi të Klosit, duke bllokuar totalisht qarkullimin e automjeteve. Pas ndërhyrjes me disa mjete pastrimi, është bërë mundur hapja për qarkullim për automjetet, ndërsa pastrimi i dherave vijon. Aktualisht në qarkun Dibër kalohet pa probleme në rrugën e Arbrit, në aksin Bulqiz-Burrel-Milot dhe Burrel-Rrëshen. Në tunelin e Murrizit, i gjatë afro 3.8 km, është ndërprerë energjia elektrike duke bërë që gazrat e tymi që çlirohen nga makinat të mbeten brenda sepse 2 ventilatorët për filtrimin e ajrit nuk ndizen. Në Juglindje, mbi 1100 familje në zonat rurale janë pa energji elektrike për shkak të dëborës. Disa fider janë stakuar si pasojë e defekteve teknike të shkaktuara nga kushtet e vështira atmosferike dhe ngarkesa në rrjet. Aksi Qafplot-Shqukës mbetet ende i bllokuar ndërsa vijon puna për pastrimin e inerteve. Autoritetet u bëjnë thirrje drejtuesve të mjeteve të shmangin këtë segment dhe të përdorin në rrugën Korç-Qafthan deri në njoftimin e radhës. Rreshtet e dendura të shiut dhe prurjet e shumta nga kodrat përreth kanë bërë që përroji i fshatit Guri Kuq të dalë nga shtrati, duke shkaktuar edhe bllokimin e shkarkuesit në aksin nacional Pogrades-Qafthan dhe duke krijuar vështirësi në qarkullimin rrugor. Aktualisht qarkullimi i mjeteve në një segment prej rreth 100 metrash realizohet vetëm me një korsi, ndërsa drejtuesit e mjeteve këshillohen të tregojnë kujdes. Në rrugën e fshatit Dardhas po punohet për krijimin e një bypassi, ndërsa rruga e fshatit Denas vijon e bllokuar dhe ndërhyrja do të kryhet sapo të ulet niveli i ujit.